الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Falëndrimi dhe lavdratat I takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, I cili na begatoi me të mirat e shumta. Salatat, selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë udhëzimin e tyre te ditën e gjykimit. Allahumma amin. Një ditë prej ditëve pas luftës së Bedrit, Safwan ibn Umayya po qëndronte në Mekë me një prej shokëve të tij, doslarëve të tij, Umair ibn Wahb, edhe po bisedonin për gjendjen dhe ndodhin e luftës së Bedrit dhe për ata persona të cilat I hedhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në bunar, Al-Qalib I njohur në luftën e Bedrit. Ishin vetëm këta dy. Dhe tha Umair ibn Wahb, sikur mos kisha pas borxhe, e sikur të kisha pas dikan që kujdeset për familjen time të vegjët e mi, kisha shku në Medinë dhe e kisha vra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Safwan ibn Umayya ishte njeri I pasur, I tha borxhet e tua I marr në përgjegjësi, unë familjen tënde dhe për fëmijët kujdesem unë, shko dhe veproj këtë vepër. U pregadit Umair ibn Wahbi për në Medinë dhe me të hyrë në Medinë e takoi atë Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu dhe me shpejtësi shkoi dhe informoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, I tha ja Rasulullah, I dërguari I Allahut, ky është armiku I Allahut, Umair ibn Wahbi ka ardhur me shpatë. Tha sjellni te unë. E mor Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu për petke dhe dërgojnë xhamit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Umair ibn Wahbi ishte prej burrave të mëdhenj të Mekkës, ishte trim, ishte luftar, ishte I fuqishëm, ishte I dalluar prej luftarëve të Mekkës, prej Kurejshve. El shoj, I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lëshoj Omer. U ofru Umair ibn Wahbi karshi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I tha udnu minni, afroju. Tha an'im sabahan ja Muhammed. Kjo ka qenë përshëndetja e gjahiljetit. Kurejshit e kam përdor këtë përshëndetje, an'im sabahan ja Muhammed. Tha ja Umair, Allahu na ka zëvendësu me diçka më të mirë, na ka zëvendësu me selamin. Përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Tha, pse ki ardhur në Medinë? Tha, ju e dini që unë e kam djalin të burgosur të ju, e erdha me ju thonë të sillen e mirë me ta. Tha, e çka puna e shpatës tënde? Tha, te ben leha, mirë për atë shpatë. Qabbaha Allah,
Allahu e martë këtë shpat. A mos në banit në dobi luftën e Bedrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, o Umeir, kallëzo pse ke ardhë? Tha, nuk kam ardhë jashtë asaj për cilën të regova. Tha, bel, për kundrazi, ti me Safwan ibn Umejen, që ndrove në Qabe, edhe i thave Safwanit, sigur të kisha pas dikush që kujdeset për familjen time dhe të vegjit e mi, e sigur mos kisha pas borgje, kisha shku në Medine me evra Muhammedin. E Safwanit tha, shko dhe vraje se borgjin unë ta laj familjen për ta unë kujdesem. Tha, wallahu hailun bejneke wa bejne me turid. Ama Allahu është mes teje dhe asaj që ti do të me realizua. Umeir ibn Wahbi, i tërnditur, i qoditur, tha, ashhadu anneke le Rasulullah, dëshmoj se ti e i dërgumi Allahut. Wallahi, kam qenë unë edhe Safwani edhe s'ka pas një i tret me neve. Dhe jam i bindur se nuk t'ka informu për këtë vetë se Allahu subhanahu wa ta'ala, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. E pranoj Islamin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha sahabëve, faqihu akhakum fi din wa allimuhu al-Quran. Mësojani fejen vllaut tuaj dhe mësojani Kur'anin. Çka ishte ajo që e bani Umeir ibn Wahbin vepron kështu me njëherë? Ajo ishte ndjenja, e shijoj, e ndjeti shpirtin e tij madhnimin e Allahut subhanahu wa taala, madhështinë e Allahut subhanahu wa taala, plot fuqishmërinë e Allahut xhalla xhelaluhu, diturinë absolute të Allahut subhanahu wa taala, e ndjeti shpirtin e tij. Me njëherë e pranoi Islamin. I tha, ja Rasulullah, a më jep leje të shkoj në Mekke edhe t'i thirrë njerëzit Islam? Dhe mos lan do një vend ku i kam maltratu muslimant, vetë se kam i maltratu jo muslimant. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha leje. Safwan ibn Umayya atje në Mekke u lavdronte, edhe pak pritni se ka marrë një muhabet i madh, një lajm i madh, ka marrë një lajm i madh. Kur erdhi njëri i tha, ai dosti jot e ka pranuar Islamin. Kur erdhi Umeir ibn Wahbi në Mekke, haptazi i thiri njerëzit Islam. Edhe pse ishte periudha kohore ku muslimanët nuk kishin marrëveshje me Kurejshin. Mirë po, në kësi gjendje, veç vetë, shkojnë në Mekke dhe i thirë të tjerët në fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. I maltretoj do prej jo besimtarve. Ju kundërvu disa prej jo besimtarve. Shumë prej njerëzve pranun Islamin në dorën e Umeir ibn Wahbit. Dhe kështu veproi ky sahabi i madh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka e bani këtë vllaznim me vepru kështu ne? Madhështia e Allahut subhanahu wa taala. Ndjenja e madhështisë së Allahut në zemrën e tij. Sa ajetet kuranore, hadithet, ngjarjet, të cilat Allah i përcjell në Kur'an, kanë ndikim në zemrat tona. Besimin, akiden, tauhidin që na e përsërisim, e mësojmë, e studiojmë, mundohemi të jemi të kujdesshëm në këto tematika të fesë Allah subhanahu wa taala, sa kanë ndikim në zemrat tona, sa kanë ndikim tauhidi rububie në zemrën tonë. Çka tha Allahu për munafikat, yastakhfuna min an-nasi wa la yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'hum idh yubayituna ma la yarda min al-qawl. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Tha Allahu për munafikat, ata friksohen për njerëzve, e kanë dertin e njerëzve se kanë frikën prej Allahut. Kurse Allahu është me ata natën kur ata përshpërisin muhabete, për cilat Allah nuk është i kënaqur. Allahu bima ya'maluna muhita, wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Dhe Allahu xhel xhelaluhu i ka përmbledh, është i hollësisht informuar për veprat që ata i veprojnë. Sa këto ajete kuranore kanë ndikim në zemrat tona. Sa kanë ndikim fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Përmendëm në një prej hutbeve ngjarjen e Marimongës apo. Dhe Allahu xhël xhelaluhu shumë ngjarje ka pru në Kur'an. Shumë shembuj ka pru në Kur'an, o vllazni dhe ju motra. Vallahi këto shembuj nuk janë për sokoti. Vallahi çdo harf, çdo shkronjë që është në Kur'an nuk është për sokoti. E ka mesazhin e vet, e ka urtësinë e vet. Mirë po sa ato kanë ndikim në zemrat tona. Sa ato neve na shtojnë bindje në Allahu subhanahu wa taala. Kurse Allahu xhelle xhelaluhu çka tha në Kur'an? Tha Allahu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Te Allahu janë çelësat e ghaibit, e të fshehtës. Nuk dim për të fshehtën dikush pas Allahu subhanahu wa taala. Dhe çka tha Allahu xhelle xhelaluhu? Dhe Allahu din dha çka keni në zemrat tuaja, fahdharu, keni frikë Allahun. Tut juni Allahut për atë që e keni brenda. Prej jashtë paraqitet çish doni, mirë po. Allahu e din edhe atë që keni trupin tuaj, edhe atë që keni shpirtin tuaj, edhe atë që ju po mundoni me mshef, e din Allahu xhelle xhelaluhu. Tha Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allahu e din çka ka, gjithçka në qiell edhe në tokë. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Nuk ndodh që një gjeth të vjerë prej drunit, vetëm sa Allahu e din. Një gjeth. Sa gjethe, sa druj ka dunjaja. Nuk ndodh që waraka, një gjeth me ra, vetëm se e din Allahu xhelle xhelaluhu. Një kokër e cila është në tokë, e thatë apo e njom, e din Allahu subhanahu wa ta'ala. Për ty edhe për mu. Këto ajete kuranore sa kanë ndikim në zemrat tona. Tha Allahu xhelle xhelaluhu, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Çka është puna juve? Çka është puna juve që nuk e madhnoni Allahun subhanahu wa ta'ala, wa khalaqakum atwara, kurse ai Allahu ju krijoi juve në etapa. Allahu ju krijoi juve në etapa. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nura wa ja'ala ash-shamsa siraja. A nuk e shifni se si Allahu ka kriju 7 kat qiell, një mbi një, ka kriju edhe tokën. A nuk e shifni se si Allahu atje në qiell e ka bë hanën dritë kurse diellin fener. A se keni pasë si Allahu ka kriju tokën dhe e ka bë të rrafsht për me jetu ju në tokë, për me gjallnu ju në tokë? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Çka është puna juve që nuk e madhnoni Allahun subhanahu wa ta'ala? Allahu xhelle xhelaluhu në Kur'an e përmend një gjallësë. Bletën. E përsëris, çdo shkronjë, edhe një the, edhe një shkronjë prej shkronjave që neve na duket çka ka lyp kjo shkronjë këtu, e ka mesazhin e vet, e ka mësimin e vet. Edhe çdo send që Allah ka përmend në Kur'an, e ka mesazhin e vet. Dhe ajo është madhështore. Dhe e ka urtësinë e vet. Dhe urtësia e saj është madhështore. Dëgjoni. Këtë shembull. Këtë realitet. Një ditë, pas namazit sabat, me një vëlla musliman, duke bisedu, dhe po më informon për një realitet shumë interesant, subhanallah. Po më informon për rëndësin e ekzistimit të bletës në dunja. Çfarë rëndësie ka bleta, ekzistimi i saj në këtë dunja? Për neve është dyshka e thjeshtë, po bleta. S'ka bleta, s'ka bleta. Se ekziston bleta, kur kujt kur gjo. Ama jo. Pastaj ku marrë dhe shletova këshyra. Informacioni që më jep ky vllau. Allah ka përmend bletën në Kur'an. Dhe Allah ka përmend që për bletës del diçka shumë e veçantë. Mukhtalifan alwanu, me ngjyra të ndryshme. Mirë po, nuk është përmend për së koti.
Ka një madhështi edhe kjo bleta. Dhe jo mëse kohët që Allah ka përmendur në Kur'an, po ka mesazh dhe ka urtësi. Edhe për më informon kjo vëlla. Tha hoxh, a e din se mos me ekzistu bleta, ndodh kollaps në ekosistem komplet. Kollaps, tallovitet këtë ekosistemi, tallovitet. Qysh? Ekosistemi është bashkësia e gjallësave. Bimt, kafshët, njerëzit, to që janë gjalla dhe të pa gjalla, ajri, uji, edhe kështu me radhë. Këto e ka një farë sistemi. Mos me ekzistu bletat, ndodh kollaps, tallovitet krejt. Jo që shkatrohet dunjaja, jo që shkatrohet njerëzimi, mirë po tallovitet shumë. Bleta, prej bletës, po prej bletës. Që kanë thonë shkencëtarët? Në qoftë se zhduket bleta, se ekziston bleta, e para, ka mund ndërprej pjalmimi. Çka është pjalmimi? 75% e kulturave bimore ndodh nëpërmjet pjalmimit. E kjo është mbartja e polenit prej të një lule me një lule tjetër. Prej të gjinia grupi mashkullor të grupi femëror, të njëjtës lloj të lulës ose lloje tjera të luleve. Në qoftë se bleta nuk ekziston, kurse transferimi i këtij poleni pjesën dërmuese e ban bleta. Edhe insektet, edhe ka kështu artificial. Po natyral bleta pjesën dërmuese e ban. Në qoftë se nuk ekziston bleta, ky transferim i polenit nuk ndodh. Shumë bimë zhduken. Shumë lloj të bimeve zhduken. Shumë lloj të luleve zhduken. Me zhdukjen e tyre zhduken shumë gjallënesa, shumë kafsh bargrënse. Për shkak zhdukjes së ushqimit të tyre. Me zhdukjen e këtyre gjallënesave zhduken shumë kafsh të egra. Me zhdukjen e bimëve shtohet dioksidi i karbonit. Bëhet kolaps. Shumë prej frutave nuk ekzistojnë. Molla, dardha, pjeshka, dredhza, borovnica, kungulli nuk ekzistojnë. Bëhet një monotoni e ushqimit të drithrave. Kurse ekziston bleta, 60 deri 70% e ekonomisë së vendit bje. Bje ekonomia, bje bujqësia. Dhe në këtë mënyrë bëhet rritje e çmimeve dhe bëhet kollaps komplet në tokë. Prej çkajt, veç mos ekzistimi një bletës. E këtë bletë kështë krijoj? E çka tha Allahu xhelle xhelaluhu? Wa auhayna ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Na kemi frymzu bletën. Kush? Allahu xhelle xhelaluhu. Para në vllazni dhe ju motra, veç një bletë, veç një gjallënesë mos më ekzistuar. Komplet kollaps i sistemit bëhet. Çfarë preciziteti na ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Dhe përsëri njerëzit, përsëri ne e harojmë Allahun subhanahu wa taala, harojmë të madhojmë Allahun xhelle xhelaluhu, fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kemi nevojë që më ardh dikush tjetër dhe më na vërtetoni fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Raporti jon me fjalën e Allahut do të jetë raport madhështor. Në qoftë se kuptojmë urtësinë e asaj fjale, atij ajeti, atij hadithi, elhamdulillah, kjo është shtim i yekinit dhe bindjes. Nëse ne kuptojmë, bindja do të jetë nivel. Madhështimi do të jetë nivel. Pse? Sa është fjala e Allahut subhanahu wa taala, është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lutem Allahun që Allah amë të lezojmë fjalën e Allahut, meditojmë të ta madhojmë fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Wa subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.